Bashkimit Evropian, Ministria e Brendshme me thirr një terrorist të dyshuar për krime dhe agresion. Mupi, është, thonë, mupi. Ministria e Punëve të Brendshme. Të na Ministria e Punëve të Brendshme nuk intervjuon kërkën. Është policia, në departament. Allan sistemi jonë me taty në që thosht. Dhe pastaj doli që po Radio Qish ka qenë aty, dhe tashme kemi këtë spektaklin në sotëm që ai u arrestua, po ku mbetën 29 terroristë të tjerë. Kjo është pyetje legjitime për të bërë. Ose 79, se tash qeveria po thotë 80 kanë qenë. Tash një po vlasim për qatë grupin bazë, për cilin kemi analizu edhe të djelen e kaluar dhe ditve më pastaj. Ashiqare dit që ka qenë grup i organizua shumë mirë dhe ka pas kreun, si që ishte, zoti Radin Qish. Deshta me okthysa i përket bashkëpunimit juridik, Kosova dhe Serbia në kuadrë të marveshjes për bashkëpunim ndërkufitar, për IBM, si shë një e njojmë, me 9 janar 2013, e ka definu edhe këtë elementin e bashkëpunimit juridik. Kështu që Serbia ka bazë me dorëzu Radio Qishin të Kosova. Ku është baza ligjore? Baza ligjore është të marveshja e Bruxellit, në kuadrë të IBM-it për menajimin të gruat kufirit, është definuar dhe qështja bashkëpunimit juridik mes Kosovës dhe Serbisë, dhe Oleksi ka qenë si ndërmjetës për të asistuar këtë bashkëpunim juridik mes Kosovës dhe Serbisë. Ka pas tash nga prokuraria e Kosovës duhet shkoj te Oleksi kërkesa në mënyrë se Oleksi ka zyrën në Beograd dhe Oleksi e dorëzon tek autoritetet e. Kështu që në aspektin juridik Serbia këtë problem nuk e ka, sepse ka pranuar marrëveshjen e IBM-it, e ka elementin ku është definuar kjo dhe ka pas bashkëpunim në kuadrat asaj është dizolu. Ka pasur rast? Pa kemi marrëveshje ekstradimi, kjo është diçka sepse ai është edhe në shtetin e Serbisë. Tash besoj që ajo marrëveshja duhet juristat, njerëzit e ministrive të përgjithshme me definu sakt, po bashkëpunim juridik ka pas dhe ka pas raste më men shumë mirë atku ka pas rasti ku kanë bashkëpunuar në aspektin e juridik mes Kosovës dhe Serbisë. Para kanë qenë shtetas të Serbisë, nuk e di, Kosovës. Nuk e di, nuk e marr me rasti, po e di që ka pas raportet e kemi pas asaj kohë që ka filluar me bashkëpunim ose ka filluar me uzbatuar ajo pjesë e bashkëpunimit juridik mes Kosovës dhe Serbisë. Serbia duhet me dorëzu Radio Qish, sepse në fund fundja është qytetari edhe këtij vendi. Dhe ai ka përgjegjësi, sepse sulmin e ka bërë këtu, agresionin e ka bërë këtu, dhe duhet me u përgjigj para drejtësisë. Tash, a do ta dorëzoj? Nëse Serbia nuk është prapa ti, do të duhet ta dorëzonte, por unë kam dyshime se duke qenë se është prapa ti, e ka sponsorizuar, e ka ndihmu, e ka furnizuar, ja ka ofruar qendrat ushtarake për me bëu ushtrime, unë nuk besoj që e dorëzon, por kërkesa e Kosovës është shumë e qartë që ai duhet më u dorëzoj institucioneve të Kosovës. Sa i përket dialogut, unë mendoj pa u definuar çështja e sigurisë, sidomos raporteve mes Kosovës dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe partnerëve të NATO-s këtë rast, ne nuk kemi çka flasim për dialogun, sepse njëherë dialogu nuk po duket në horizont. Sot e pashtë dhe reagimin e raportuesës Von Gramon, që më duk shumë interesant, ku tha që bëri thirrje që BE-ja duhet me rishiku komplet strategjinë e dialogut, ma dje edhe qasjes dhe i Balkanit për nëndimor. Me të mërë, Blinken ka kërkuar që palët vazhdojnë sa më shpejt dialogun. Po, por kemi një situatë që nuk e kemi sikur çështjen e targave ose të zgjedhjeve, po kemi don sulm terrorist që vetë BE-ja e ka cilësuar terrorist dhe agresion, kështu që situata është komplet e ndryshme nga ajo çka kemi analizuar gjatë këtyre viteve. Dhe në kuadër të sigurisë unë e kam përmend është me interes që Kosova në raport me NATO-n këtu kanë kërkuar dhe angazhim të shtetit shqiptar që Serbia do duhet të përjashtohej urgjentisht nga partneriteti për paqen me NATO-n, duke përfshirë edhe Bielorusinë. Dhe t'i hapej dyra Kosovës më shpejt për të arritur tek partneriteti për paqen.